Përshëndetje dhe mirë se erdhët deri në orën 17:30. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës, ku mes të tjera juftoj të ndiqni. Sot 36 raste të reja me koronavirus në vendin tonë, duke shënuar numrin më të madh të personave të infektuar që nga nisja e pandemisë. Autoritetet bëjnë apel për shmangjen e grumbullimeve dhe vendjen e maskave. Çështjet e integrimit bën bashkë sot presidentin, kryeparlamentarin dhe kryeministrin. Të ndarë vazhdojnë të jenë për datën e ardhshme të zgjedhjeve. Kreu i shtetit është i gatshëm t'i dekretojë para 9 majit të mazhorancës. 20 persona janë shoqëruar pas atentatit ndaj Ardean Çapjas, ndërsa kamerat e bizneseve në fushë mbret të Elbasanit kanë filmuar 3 persona me maska dhe pistolet në dorë që dolën nga makina, të cilën e dogjën pasi qulluan me snajper në drejtim të 55 vjeçarit. Ka ndëruar jetë në spitalin e traumës këtu në Tiranë nga një sëmundje e rëndë. Ragip Hajdini i arrestuar për grabitin e 4.6 milion eurove në Rinas. Avokati paralajmëron pa dinë ndaj drejtuesve të burgjeve, votuan me 2 muaj për vonesën e kurimit të tij. Mes Bashkisë së Durrësit dhe Landfillit Sharrës është arritur një marrëveshje e përkohshme për depozitimin e mbetjeve urbane të qytetit pa kosto. Priten fonde shtesë nga qeveria për zgjedhjen përfundimtare. Report Televizion zbunon se 110 deputet të Kuvendit të Shqipërisë morën pagën e plot gjatë pandemisë, ku përfshi edhe rimbursimi i karburantit në një kohë që askush nuk mund të qarkullonte me makinë për shkak të qarkullimit të mbyllur. 5 parti politike shqiptare në komunat në jug të Serbisë kanë nënshkruar një marrëveshje historike pasi vendosën të unifikojnë listën e kandidatëve në zgjedhje me synimin që të sigurojnë 3 deputet në parlamentin serb. Rikthehet pas 14 vitesh në krye të vllaznisë Hysen Dedja, sa kaq një kompani e famshme japoneze kërkon blerjen e aksioneve të klubit Shkodran. Karikaturisti Bujar Kapexhiu ka bërë bashkë kryeministrin Edi Rama, kryedemokratin Lulzim Basha dhe kreun e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj në ekspozitën me karikatura 3 kamber në një derë. Do të flasim për zhvillimet nga politika në këtë pjesë të intervistës, ku në fakt bëri dje një lloj debati në opinionin publik data e re e zgjedhjeve propozuar nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Tauland Balla, duke thënë se 9 maj viti 2021 është një datë e mundshme. Përveç se dha datën e zgjedhjeve, zoti Balla në një farë mënyrë i shoi shpresat edhe kryedemokratit Basha për zgjedhjet parakohshme që në fakt duke se dje nga Elbasani ka filluar fushatën elektorale. Kam kënaqësinë ndaj studio me sekretarin organizativ të Partisë Socialiste, me zotin Arben Plumbi. Zoti Plumbi, faleminderit, kënaqësi që jemi së bashku. Faleminderit ju për ftesën. 9 maj, vendim apo propozim? Jo, 9 maj është një propozim, i cili ka parasysh 2 gjëra. E para që komisioni, ai këshilli politik që është marrë me reformën, pra ka përcaktuar tashmë 2 fasha në të cilat do të zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri, që është fasha e parë midis 15 prillit dhe 15 majit, dhe fasha e dytë midis 15 tetorit dhe 15 nëntorit. Ky është akoma një propozim i këshillit, sikurse është drafti, ai do të vijë në kuvend, do të kalojë në komisionin e reformës zgjedhore dhe duhet pa aprovohet nga seanca. Nëse do të aprovohet e tillë, propozimi ynë, ku hyn tashmë arsyeja e dytë pse neve e kemi propozuar 9 maj, sepse 9 maj është dita e Europës dhe dita e fitores mbi fashizmin, dhe zoti ishte as pak keq që në ditën e fitores mbi fashizmin në Shqipëri të kishte zgjedhje. Po, mund të kenë nga ata për shembull që e lidhin vetëm me Partinë Socialiste ose me një vendim për shembull majtist, fakti që është 9 maj. 9 maj është dita e Europës mbi të gjitha, kështu që ne jemi një vend i cili synojmë të shkojmë drejt Europës. Sa takon pjesës fitores mbi fashizmin, mund të ketë se ne jemi akoma të ndarë për 28 apo 29 nëntorin, kështu që nuk jemi të ndarë për 9 majin, kështu që leta kemi 9 maj një ditë bashkimi, edhe një ditë ku populli shqiptar në mënyrë të tashmë konsensuale të shkojë dhe të votojë. E shikoni që si një datë të mundshme të vendosur pra përveç faktit që është propozim, apo do të jenë këto hallkat e tjera të cilat më pas do ta vendosin? E para duhet që të kalojnë të gjitha hallkat parlamentare për të aprovuar fasha, pra 15 prill, 15 maj. Nëse aprovohet kjo fash, pastaj është në të drejtën e presidentit që në konsultim me forcat politike të caktojë një nga ditët. E them këtë sepse akoma nuk është vendosur edhe nëse aprovohet kjo fash, zgjedhjet do të jenë ditën e diel, siç e kemi bërë zakonisht deri tash, apo do të jenë në një ditë jave të zakonshme. Sepse është edhe ky propozim dhe është akoma në tavolinë edhe ky opinion për të diskutuar. Ka opinione të cilat thonë që është më mirë t'i bëjmë në një ditë të zakonshme për të shmangur atë që tashmë është bërë një lloj trendi mos pjesëmarrje në zgjedhje, jo sepse nuk duan të votojnë, por sepse në një ditë të ngrohtë me diell, me këtë zgjedhje që të shijojnë fundjavën diku tjetër dhe të mos e prishin ditën e diel. Të dyja versionet janë në tavolinë, të shikojmë se cila do të zgjidhet prej tyre. 9 maj është një propozim i joni, të paktën për momentin.
Dhe me që jemi tek përgjigja që sapo mblat për hallkën e kuvendit, më dolet në fakt tek pyetja që ka të bëjë me presionin ose me kërcënimin që ka bërë opozita parlamentare duke mos pranuar ta votojë reformën zgjedhore ose draftin e dalë nga marrëveshja mes dy partive të mëdha, pa patur pra listat hapura, depolitizimin dhe gjithashtu edhe votën e migrantëve. Vetëm për 6 deputet bëhet lufta sepse ju tani keni 78 së bashku edhe me disa ala tuaj, plus 6 kontra 84 shumica e cilësuar për cilën duhet kaloj ky draft. I keni këta 6 deputet, zoti Plumbi? Ne si Parti Socialiste dhe si majorancë, për fat keq, ndodhemi në një pozicion të cilin nuk e kemi kërkuar vetë, por për faktin që Partia Demokratike dhe në përgjithësi e gjithë opozita që sot është jashtë parlamentit zgjodhi një rrugë krejtësisht antidemokratike dhe të gabuar, që tashmë e dinë të gjithë, ne kemi diskutuar shpesh herë këtu edhe bashkarisht. Dhe në parlament kemi po përfaqësues të tyre, por jashtë atyre partive. Pra kemi përballë edhe opozitë që e kemi jashtë parlamentit, kemi përballë dhe opozitë që e kemi brenda parlamentit. Tashti, pavarësisht faktit se çfarë diskutohet jashtë parlamentit, gjithçka duhet futet në ullukun e procedurave parlamentare. Në fund fare votën e kanë ligjërisht të opozitës, e kanë ata zotërinë dhe ato zonja që janë sot në parlament dhe vota e tyre duhet për të kaluar çfarë do lloj ndryshimi, kodi apo ligjesh të cilësuara, vota të cilat ne nuk i kemi. Partia Socialiste është e bindur dhe ka të gjithë predispozicionin që të garantoj votat e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe nuk besoj se nga ne kërkohet në një gjë më shumë se sa kaq. Pra, nëse kur jemi ulur në tryez, për shembull zoti Bushati që ka qenë gjithmonë në një farë mënyrë një lloj rebeli, nëse mund të dalë kundër tek reforma zgjedhore. Këtë nuk e dim, këtë do ta shikojmë kur të fillojë në parlament diskutimi i kësaj gjëje. Nuk di pse përmendet zoti Bushati, zoti Bushati nuk se ka dalë në një jashtë vijës politike të Partisë Socialiste. Thuaç se hapim debat tjetër, po thuaç që të ndahemi nga oligarkët nuk është shumë brenda vijës partisë. Jo, po në Partinë Socialiste je i lirë të diskutosh dhe të thuash çfarë do lloj vendimi. Puna është që kur merr një vendim politik grupi parlamentar, atëherë shikohet se si voton në vijën politike të partisë apo voton jashtë vijës politike të partisë. Në këtë aspekt ne nuk kemi ndonjë rrjedhje apo çedim të kësaj. Dhe besoj që reforma zgjedhore apo kodi elektoral i ri është pjesë e një vendimi politik të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Tash sigurisht votat duhen në parlament për ta kaluar këtë gjë. Dhe ato vota i ka ky grup dhe ky grupim partish të ndryshme, por që janë rrjedhoj dhe produkt i partive opozitare jashtë parlamentare. Për këtë arsye, ne kemi dhe një komision të reformës zgjedhore akoma aktiv në parlament, ku do draftohet e gjithë platforma e re që po ndërtohet, dhe do të kalojë në seancën plenare. Tashti, ne krijuam këtë këshillin sepse si forcë politike në majorancë kemi edhe detyrimin që të mund të gjejmë mundësinë të afrojmë përsëri në një palë zgjedhje krejtësisht normale. Pasi kemi larguar. Edhe u larguan vetë, nuk i larguam ne. Nuk morën pjesë me dëshirën e tyre në zgjedhjet e 30 qershorit. Tash ti mendoni se çfarë kosto politike mund të ketë për vendin, në rast se dhe në zgjedhjet politike të 2021-shit, Partia Demokratike apo LSI-a vendosin me një kokë fortësi as pak të një politikani të pjekur, që të mos marrin pjesë në zgjedhjet e 2021-shit. Kjo nuk ka të bëjë me neve. Ne mund të ishim komod dofta që të shkonim dhe ashtu në zgjedhje, por ka të bëjë me të ardhmen e vendit, me integrimin e vendit, me të ardhmen e Shqipërisë, me të ardhmen e ekonomisë shqiptare. Sidomos mbas situata shumë të vështira që po kalojmë, qoftë për shkak të tërmeteve, qoftë për shkak të pandemisë. Pra, qëllimi i Partisë Socialiste është në dy drejtime. E para që të mund të sigurojë pjesëmarrjen e të gjitha forcave politike në zgjedhjet e vitit 2021 dhe e dyta që të mund ta sigurojë këtë pjesëmarrje duke bërë një kod dhe një reformë zgjedhore e cila të paktën të ketë në përbërjen e saj të gjitha rekomandimet e OSBE-dirit, që ndoshta më në fund të gjithë bashkë të mund të pranojmë rezultatin e zgjedhjeve dhe humbësit të jap dorën fituesit. Një filozofi politike dhe një kulturë politike e cila për fat të keq në të gjitha zgjedhjet tona pothuajse ka munguar. Jeni të bindur se nuk duhet të bëni negociata me opozitën parlamentare për ta bindur që të votojë, këtë reformë ose nëse do ta bëjmë pyetje ndryshe. Në 80% të rasteve ata ju kanë mbështetur dhe parlamenti ka minatuar pothuajse të gjitha ligjet të cilat jo pothuajse, por kanë përshtypjen se nuk është kthyer në ndonjë përveç oponencës që ka bërë presidenti. Çfarë ndodhi kësaj radhe? Pse nuk e votojnë reformën zgjedhore ata? Ka ndonjë prapaskem në lidhje me mënyrën se si ata votarin jashtë loje? Ju më keni ftuar në rolin e sekretarit organizativ të Partisë Socialiste dhe deputetit të kësaj force dhe unë përgjigjem për vendimet që merr forca ime politike dhe grupi ynë parlamentar. Keni marrë vendim për të nisur dialogun me ta?
Atëherë ne kemi marrë një vendim për të nisur dialogun, qoftë me forcat opozitare jashtë parlamentare, qoftë me forcat opozitare në parlament. Për këtë arsye, Këshilli politik ka pasur në përbërjen e vet të tërë këta faktorë dhe është firmosur një marrëveshje e cila është firmosur si nga partitë jashtë parlamentare opozitare, ashtu edhe nga përfaqësuesja e partive opozitare në parlamentin shqiptar. Qëndrimi i tyre, sot është bërë publik, do ta shikojmë, do ta diskutojmë, po më shumë se sa ne i takon Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilat janë pjesë e kësaj marrëveshjeje, për të gjetur votat në parlamentin e Shqipërisë nga njerëzit të cilët ata vetë i kanë futur në parlament. Çfarë ndodh nëse nuk kalohet nga ana e opozitës parlamentare kjo reformë zgjedhore, se ky draf që më pas do të bëhet reformë? Të mos flasim me mund edhe çfarë ndodhi, ne të shikojmë. Nuk e dim kur mund të kemi kohën tjetër në studio, kështu që po ja bëjmë paraprakisht. Kemi në mbështetje të gjithë faktorin ndërkombëtar, përfshirë partnerin tonë të rëndësishëm strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët janë bërë edhe garantët e kësaj reforme dhe këtij ndryshimi në kod. Dhe unë besoj që në 2021 ne do kemi zgjedhje shumë të mira dhe të gjithë pranuara. Çfarë reforme ishte kjo, zoti Plumbi, kur edhe ju tërhoqët dhe siç tha edhe zoti Gjiknuri pasi përfundoi mbledhja e Këshillit politik tek Pallati i Kongreseve që ranë dakord, u tërhoqëm nga rekomandimet e OSBE-ut për të bërë qefen në një farë mënyrë ose për të bindur opozitën. Për shembull, depolitizimi ishte një pikë e fortë juaja nga e cila u tërhoqët, ndërsa një pjesë e madhe e kritikëve kanë parë këtë thjesht si një marrëveshje midis dy partive të mëdha, sepse realisht nuk është se ndryshon në një gjë e madhe nga zgjedhjet e vitit 2019 ose 2017, me që në 2019 ishin disimoniste. Ne si forcë politike, po edhe unë personalisht në të gjitha diskutimet dhe debatet që kemi bërë në lidhje me zgjedhjet, kam thënë gjithmonë që e keqja e zgjedhjeve në Shqipëri nuk është as sistemi, as kodi dhe as administrata zgjedhore. Është mënyra se si ne i afrohemi këtij sistemi apo kësaj administrate njerëzve të cilët shkojnë dhe presioni që forcat politike ju ushtrojnë këtyre njerëzve. Dhe fakti që Partia Demokratike pikërisht pranoi që të hyjë në këto zgjedhje me administratën zgjedhore, të cilën e ka nëmur, e ka sharë, e ka në përkëmbur, në të paktën në zgjedhjet e fundit, do të thotë që ne pas kemi pasur të drejtë, e keqja e zgjedhjeve në Shqipëri nuk na pas ka qenë administrimi nga forcat politike apo nga komisionet zgjedhore apo numërimi i votave, po ka qenë më shumë skema politike apo fryma politike që partitë vinin për të mos pranuar rezultatin e zgjedhjeve. Në këtë aspekt, kjo është një pjesë që ne s'kemi pse të mos e pranojmë dhe mos na vi mirë që zgjedhjet e kaluara, sidomos ato 2017 nuk na pas kanë çeduar për hir të administrimit zgjedhor. E para. E dyta, për ne është akoma më e rëndësishme, edhe pse jemi të bindur plotësisht që depolitizimi i komisioneve zgjedhore është një gjë shumë e mirë, por është një gjë akoma më e mirë pjesëmarrja e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe një pjesë të mirë të forcave opozitare jashtëparlamentare në zgjedhjet e vitit 2021. Duket sikur ne kujtuar pak vonë se mund të kishit bërë të lëshime që në 2019 për shembull, para se të bëheshim rekord. Nuk janë kërkuar ndonjëherë. Ju e dini që neve me të mbaruar zgjedhjet e vitit 2017, pjesë e marrëveshjes që është bërë midis zotit Bashe dhe zotit Rama në maj të 2017, ka qenë që me të përfunduar zgjedhjet e vitit 2017, me njëherë do filloheshe puna për një reformë zgjedhore dhe për një kod të ri zgjedhor. Dhe në fakt ajo punë ka filluar, është ngritur një komision parlamentar i cili vazhdon të jetë edhe sot. 80% të punës e kemi bërë bashkërisht deri në dhjetor të vitit 2018, kur në mënyrë krejtësisht të papritur ajo punë u ndërprer dhe pastaj ju e dini që në janar në shkurt, sigurisht, po pasi ju keni refuzuar një pjesë madhe propozimeve Partisë Demokratike. Sa ata nuk u larguan, nuk u larguan sepse nuk u pranuan gjëra. Ata u larguan se patën një strategji tjetër për të rrëzuar qeverinë me disa forma krejtësisht antidemokratike. Nuk dëgjoj zëri i tyre dhe kthehen në talli çdo propozim që bënin, por ky është debat tjetër. E para është kjo. E dyta, personalisht mendoj, po besoj që edhe shumë politikan dhe politolog, edhe themeluesit e demokracisë e pranojnë këtë gjë dhe e kanë thënë, që një demokraci e shëndetshme nuk bazohet në konsensus, duhet bazohet në majorancë, sepse konsensusi në fund fare nuk prodhon një politik të mirë. Prodhon një politik o pazaresh, o marrëdhëniesh individuale reciproke, o marrëdhëniesh forcash politike, edhe forcash politike, çka përkthehet në popull, në të drejtat që duhet kenë votuesit, qytetarët njërën tjetër, humbje të këtyre të drejtave. Sigurisht, një politik
e re në demokraci ka nevojë që të piqet. Tashmë ne duhet të pranojmë që kemi 30 vjet që lodhemi dhe përpiqemi dhe duhet të sillemi si të pjekur. Sot dikush, një kolegë imi i opozitës parlamentare në një debat që po bënim në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese u ankua në thonjza që pse u bë një marrëveshje në gjuhën angleze dhe ka plotësisht të drejtë për këtë gjë, por nuk është faji maxhorancës nëse detyrohemi të firmosim një marrëveshje në gjuhën angleze sepse ju i dini të gjitha interpretimet në përkthime edhe sherret që kanë ndodhur edhe mbasi kemi dalë nga një takim gentlemanësh ku është dhënë dora, pastaj mbrapa kanë ndodhur lloj-lloj gjërash. Po. Jemi sot nuk mund të quhemi më adoleshent dhe pioner në demokracinë pluraliste demokratike. Pas 30 vjetësh duhet të sillemi si të pjekur, duhet të sillemi si të aftë, të ulemi në tavolinë, të bisedojmë shqip, të vendosim shqip, të gjykojmë shqip për të mirën e vendit tonë, për të mirën e elektoratit tonë, për të mirën e popullit tonë. Dhe nëse ju kujtohet, me siguri e keni ndjekur, ndjell se pardje, kryetari i Partisë Socialiste dhe kryetari i maxhorancës ka deklaruar që kjo ishte marrëveshja e fundit në cilën ai merrte pjesë me pjesëmarrjen e ambasadorëve të huaj. Po pse duhet ta vendosë për shembull kryeministri që kjo është marrëveshja e fundit? Sepse nuk do pranoj më që të jetë pjesë e një loje të tillë ku duhet patjetër të jenë të huajt për të na bërë arbitrin dhe ne të sillemi si të papjekur në politikë. Dhe unë besoj që është e drejtë dhe kështu duhet bërë. Dhe nëse nuk bëhen më marrëveshje të tilla, i bie që ju prapë do shkoni vetëm në zgjedhje. Unë besoj që edhe krau tjetër duhet të piqet dhe të sillet si i përgjegjshëm. Pra të mos mendoj për lojra të vogla politike të ditës apo të çastit, po të mendoj për një të ardhme më të sigurt dhe rrugën europiane. Sa më shumë ne i afrohemi Europës, sa më shumë ne fillojmë të hapim derën e Europës për të hyrë brenda, të jeni të bindur që aq më pak do kemi nevojë për ndërhyrjen e ambasadorëve të shteteve të huaja. Zoti Plumbi, kisha të ftuar zotin Valteri, deputet i Parlamentit që është kundër marrëveshjes për reformën zgjedhore dhe tha se të paktën 10 deputet nga maxhoranca na kanë mbështetur për propozimin ton për lista të hapura dhe këtë gjë ja kanë deklaruar edhe kryeministrit. Nuk ma tha që mund na japin edhe votën përveç se fjalën, por fakti që ka edhe brenda Partisë Socialiste zëra që duan lista të hapura, si mund ta interpretojmë dhe keni qenë ju të gjithë në blok për ta votuar këtë ose do të votohet kjo reformë zgjedhore pa marrë për shembull parasysh ndryshimin e sistemit që ju e dini pavarësisht ngjyrës politike që nga qytetarët kërkohet shumë. Ju e keni të qartë që bëjmë fjalë për dy faza të ndryshme. Pra sot po flasim për kodit. Po. Nuk kemi filluar të flasim për reformën zgjedhore, pra për sistemin. Edhe marrëveshja që është realizuar jashtë parlamentit, edhe ajo është vetëm për administrimin, vetëm për kodin zgjedhor, pra ndryshimet në kodin zgjedhor. Ne kemi thënë gjithmonë që ne jemi të hapur për të diskutuar edhe në lidhje me sistemin. Po në fund për të mos pranuar. Sistemi, ne kemi qëndrimin tonë. Tash ti kur ulesh në tavolinë, sigurisht do hysh me mendimin tënd dhe do dalësh me mendimin e shumicës. Po sigurisht. Kështu që ne sot jemi që ky sistem që kemi është shumë i mirë, por ne nuk përbën ndonjë problem. Por në momentin që ulemi në tavolinë, jemi të hapur për të diskutuar se çfarë vendimi do të marrim dhe do të parë dinamika se si do të zhvillohen ngjarjet në një tryezë bisedimesh ku do flitet për sistemin. Është e vërtetë që këta 10 deputet mbështesin opozitën parlamentare? Keni këtë informacion? Këto besoj janë thashë theme. Dhe që mund dalin të vërteta për shembull, apo nuk ka. Unë besoj që janë thashë theme, megjithatë ju thash të flasim me mund, nuk e di. Sigurisht deputet caktuar të opozitës parlamentare mund të bëjnë edhe insinuacione për të testuar e për të bërë pulsin, është e drejtë e tyre. Do ishte problemi duke marrë parasysh faktin që në 8 në lidhje me listat, më fal se me që e bët pyetjen, në lidhje me listat e hapura apo të mbyllura, ne nuk është se kemi bërë një diskutim të mirëfillt brenda grupit ton parlamentar. Sigurisht kemi opinione të ndara, ka kolegë tanë të cilët mbështesin idenë e listave të hapura, ka kolegë që mbështesin idenë e listave të mbyllura, sikurse ka dhe kolegë që mbështesin idenë e listave gjysmë të hapura. Pra të gjitha opsionet brenda grupit ton parlamentar janë në tavolinë, të gjitha opsionet si çdo gjë tjetër ka anët e mira dhe anët pozitive, ka dhe anët e veta negative. Për shembull, një listë e hapur ka anë pozitive sepse është më demokratike, shprehet më drejt për drejt vullneti i votuesit, por nga krau tjetër krijon shumë problematika të tjera që në mënyrën se si do shpërndahet deputeti, sepse ti s'kemi një zonë tënde, do jesh deputeti të gjithë qarkut ku votohet për ty, dhe rrjedhimisht do bësh fushat në të gjithë qarkun dhe do kesh më pak lidhje të drejtë për drejta me elektoratin. Pra ndërsa merr një votë më masive, kanë shumë lidhje deputetët, një lot më masiv, jo, kanë patjetër. Po, në letra po flas për realitetin. Jo në letra, jo, po flas në terren. Unë jam një deputet i qarkut Tiranës, mbuloj zonën e Farkës, Pezës dhe Ndroqit, dhe të jeni të bindur që i di
sot të gjitha problematikat që kanë ato zona dhe jam dimesën time. Keni edhe 139 kolegë, zoti Plumbi, nuk besoj që mund të flisni gjithë të gjithë kanë një tjera. zonë, të gjithë kanë një zonë, dikush më shumë, dikush më pak, të gjithë janë të impenjuar në zonat e tyre, janë të impenjuar në problematikat që kanë ato zona, dhe ato zona të njohin ty për deputet, kanë një numër telefoni dhe kanë një derë ku trokasin, dikur me të drejtë, dikur pa të drejtë. Nuk hapet, por kjo është jo hapet gjithmonë, jeni të bindur që hapet gjithmonë, pavarësisht faktit se sa mund të kesh ti mundësi ti zgjidhesh, se nga ndonjëherë të paraqiten dhe problematika cilët s'kan lidhje me qenin tënde deputetëve. Do të shpërbleni deputetët e opozitës parlamentare duke marrë parasysh se 80% rasteve ju kanë votuar të gjitha ligjet që keni patur me ndonjë mandat deputeti në vitin 2021, se tani ata duhet largohen nëse futet Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që kategorikisht thonë nuk i marrim më në listat tona se na tralltuan. Ju shikoni mundësi bashkëpunimi me ndonjërin prej tyre? Të jesh në politik do të thotë të bësh politik. Dhe të bësh politik do të thotë ju të përpiqesh që forcën tënde politike ta nxjerrësh fituese në zgjedhjet e radhës për të arritur që vendit, elektoratit dhe popullsisë t'ju japësh zbatimin e programit me të cilin ti ke dalë dhe për cilin ty të votojnë. Termi që ju përdori nuk është një term i bukur. Shpërblim. Shpërblimi. Është realitet. Nuk bëhet fjalë për shpërblime. Po. Nuk bëhet fjalë për shpërblime dhe nuk bëhet fjalë sot as për marrëveshje okulte. Ne jemi të hapur për të biseduar, qoftë për kodin zgjedhor, qoftë për reformën zgjedhore. Për kodin zgjedhor kemi arritur një marrëveshje dhe kemi arritur të fitojmë një gjë të madhe, që të kthejmë në ullin dhe në shtratin e demokracisë dhe të linjës demokratike dhe të funksionimit demokratik të institucioneve, një opozit e cila mirë ose keq është një opozit që në momentet të caktuara dhe për vitet të caktuara të gjata ka drejtuar këtë vend, dhe duhet dhe vendi i saj është në institucione, nuk është në rrugë. Kemi arritur ta kemi të tillë. Shpresojmë të kemi dhe një kod më të mirë, të kemi dhe një reformë zgjedhore të gjithë pranuar, që në periudhën kur do kemi zgjedhje në vitin 2021 të kemi një palë zgjedhje për cilat të mos fritet më të nesme. Faleminderit zoti Plumbi dhe shpresojmë që 9 majin ta festoni bashkë me datën e zgjedhjeve. Kurdo që të jetë 9 maj ose çfarë ne do ta festojmë. Faleminderit. Ishim në këtë komunikim në studio të drejtë për drejtë me zotin Arben Plumbi, sekretarin organizativ të Partisë Socialiste, vetëm një hapësirë publicitare dhe ne takojmë sërish me zhvillimet kryesore të ditës. Përsidhim smartphone-ët më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A i mundësojnë për ty në ulje ekskluzive. Zed Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30 me kamerë të trefisht online ose në çdo dyqan Telekom. Red Helix Plus, produkti 100% natyral për sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Ka mbi 100 lloje të artritit dhe 1 në 3 persona në të gjithë botën janë të prekur nga këto kategori sëmundjesh. Nëse ju keni ndonjë nga simptomat e mëposhme, dhimbje të nyjeve e cila përkeqësohet kur lëvizni, kërcitje të nyjeve dhe ëndje të nyjeve, lëndime te sportistët, mungesë lëvizshmërie të nyjeve sidomos të kupave të gjunjve. Nxitoni të blini Red Helix Plus, i vetmi suplement 100% natyral në trajtimin dhe kurimin e sëmundjeve të artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Tashmë formula e tij e avancuar dhe certifikuar në BE me alantoinën e kërmillit, e cila ripërtërin lëngun sinovial, duke sjellë përmirësim të dëmtimeve në ligamentet tuaja. Kërmilli është e vetmja gjallësë që ka aftësi të ripërtëri guaskën e vet. Fal proteinës së alantoinës, pikërisht kjo proteinë do të rikuperojë dëmtimin e kërcit tuaj. Blini tani një Red Helix Plus për vetëm 3.490 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë, aparatin kundër gërhitjes. Por nuk është një. Tani në paketimin e ri keni 2 antigërhitje, një për ju dhe për partnerin tuaj. Blini tani 2 Red Helix Plus për vetëm 5.990 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë në smartwatch model 115 Plus. Kompania Red Group sjell risi me kremin Lenuadol 10, tashmë me një formulë më të përqendruar fal nanoteknologjisë. Lenuadol 10, i përbër nga lulja e arnikës, e cila ka aftësi anti-inflamatore, nga zbardhokët e bimës rrallë kthetra e djallit, e cila përthith lehtësisht lagështirën në trupin tuaj. Lenuadol 10, fal nanoteknologjisë, përthithet lehtësisht vetëm nga qelizat muskulare që janë të prekura, nga sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës, nga dëmtimet të ndryshme sportive, nga spondilartroza, nga nervi shiatik, hernia diskale dhe borsiti. Aplikimi mbi shtresën e lëkurës ku ju ndjeni dhimbje dhe shqetësim, fal formulës më të përqendruar do të veprojë vetëm drejt qelizës që ka nevojë për rikuperim.
Kjo sjell efekt më të menjëhershëm dhe të specifikuar. Blini tani, Lenu Adol 10 për vetëm 2490 lek. Red Shop sjell në çdo dyqan gigantin Galeo. Kozmetika franceze tani është stacioni juaj në Red Shop. Linja kozmetike për mirëmbajtjen e fytyrës, ajo që ju ka munguar. Risi, kremi me qumshtin e gomaricës. Për më shumë informacion, na kontaktoni në 044 33 24 33. Na vizitoni në dyqanet Red Shop. Tashmë jemi me dyqan të ri në Kamës, 40 metra nga stacioni autobusëve Bulevardi Blu. Red Group, gjithmonë një zgjidhje për ju. Në Telekom, përsidhim smartphone-et më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A, i mundësojnë për ty në ulje ekskluzive. Zel Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30 me kamerë të trefisht online ose në çdo dyqan Telekom. Përfitoni nga super ofertat në Brunes për të reduar të gjithë shtëpinë tuaj. I gjithë tualeti juaj për vetëm 299 euro. 150.000 m2 pllaka në ofertë me shumë llojshmëri modelesh. Pllaka duke filluar nga 3 euro. Laminat 4.9 euro. Set hidrosanitare 94.9 euro. Të gjitha për vetëm 299 euro. Por nuk mbaron me kaq. Kuzhinat me elektroshtëpiake për vetëm 1399 euro. Dhoma gjumi 499 euro. Dyshek 125 euro. Karrige për vetëm 39 euro. Në të gjitha pikat Brunes. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebis tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje Pampers Pants me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël. Një Pampers i barabart me një natë të thatë. 6 muaj falas, si asnjëherë tjetër. Merr një vit internet fiber dhe paguaj vetëm 6 muaj. Super Fiber, super cilësi me super mix internet, deri në 100 megabit shpejtësi. Na telefono në 067 2123 ose në WhatsApp, përfitoj 6 pajtime mujore falas dhe instalim falas. Alb Telekom, me ju të parët. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve drejt për së drejti këtu në Report Televizion, ku këto janë zhvillimet kryesore të ditës, mes të tjera ju ftoj të ndiqni. 36 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit shënojnë numrin më të madh të personave të infektuar që nga nisja e pandemisë. Autoritetet bëjnë apel për shmangjen e grumbullimeve dhe vënien e maskave. Çështjet e integrimit bën sot presidentin bashkë me kryeparlamentarin dhe kryeministrin, të ndarë vazhdojnë të jenë për datën e ardhshme të zgjedhjeve. Kreu i shtetit është i gatshëm të dekretojë para 9 majit që propozon mazhoranca. 20 persona janë shoqëruar në pas atentatit ndaj Ardian Çapjas, ndërsa kamerat e bizneseve në Fushë Mbret kanë filmuar 3 persona me maska dhe me pistolet në dorë që dolën nga makina të cilën e dogjen pasi qelluan me snajper. Ka ndëruar jetë në spitalin e traumës nga një sëmundje e rëndë. Ragip Hajdini, arrestuar për grabitjen e 4.6 milion eurove në rinas. Avokati paralajmëroi padin ndaj drejtuesit të burgjeve, kanë vonuar me 2 muaj kurimin në spital. Mes Bashkisë së Durrësit dhe Landfillit të Sharrës është arritur një marrëveshje e përkohshme për depolitizimin dhe depozitimin e mbetjeve urbane të qytetit pa kosto. Priten fonde shtesë nga qeveria për zgjedhjen përfundimtare. Report Televizion zbulon se 110 deputet morën pak të plot gjatë pandemisë, kur përfshihej edhe rimbursimi i karburantit në një kohë që askush nuk po qarkullonte me automjet.
Pesë parti politike shqiptare në komunat në jug të Serbisë kanë nënshkruar një marrëveshje historike pasi vendosën të unifikojnë listën e kandidatëve në zgjedhje me synimin që të sigurojnë 3 deputet në parlamentin serb. Rikthehet pas 14 vitesh në krye të vllaznisë Hysen Dedja, sa kaq një kompani japoneze kërkon blerjen e aksioneve të klubit shkodran. Karikaturisti Bujar Kapexhiu bën bashkë Edi Ramën, Elulzim Bashën dhe Erion Velia në ekspozitën me karikatura Trek Kamber në New Delhi. I shohim në mënyrë më të sqaruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se ky edicion lajme është transmetohet live edhe në City Radio në 88 FM. Ne flasim për situatën e Covid-19 ku gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 36 raste të reja, duke bërë që ky të jetë numri më i lartë të prekurve që nga nisja e pandemisë në vendin tonë. Ndërkaq vatra më nxehte të prekurve të rinj mbetet Tirana me 27 persona, pas 2 muajsh koronavirusi është rikthyer edhe në Lezhë, teksa Ministria e Shëndetësisë u ka bërë thirrje qytetarëve që të respektojnë distancimin fizik edhe gjithashtu të rekomandojnë pra përdorimin e maskave. 36 raste të reja pozitive me Covid-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Ky është numri më i lartë i rasteve që janë shënuar që nga fillimi i epidemisë në Shqipëri. Nga 36 raste të reja, 27 i përkasin kryeqytetit, ku pjesa më e madhe janë raste kontaktesh. Po ashtu kemi edhe një vatër të re në QSUT, në repartin e hematologjisë, ku kemi të prekur 6 personel shëndetësor. Vijojnë edhe shtrimet në spitalin infektiv, ku tashmë kemi 41 persona të cilët janë të hospitalizuar nën kujdesin e mjekëve. 6 prej tyre ndodhen në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Po ashtu, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ajo çka ka sjellë këtë rritje të numrit të rasteve është mosrespektimi i distancimit dhe mosmbajtja e masave. Po ndërkohë që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka kërkuar që maskat të jenë të detyrueshme, në vendin tonë diçka e tillë ende nuk është bërë. Të gjithë qytetarët, të gjithë ne duhet jemi të përgjegjshëm që Covid-19 nuk ka ikur nga vendi jonë. Deri më tani, deri në fillimin e hapjes së masave, kishim një numër me 1 shifror, e cila erdhi si rezultat i masave drastike, i sakrificës të gjithë secilit. Por kjo nuk do të thotë që me hapjen e masave ne të shpërdorojmë çdo këshill dhe të shpërdorojmë atë që ne vetë sakrifikuam. Kjo thirrje duket se është edhe për ambientet brenda QSUT-s. Vihet re që qytetarët vijojnë me grumbullime duke harruar distancën dhe duke mos mbajtur maska. Kjo situatë ka shqetësuar Ministrin e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Gjatë takimit që zhvilloi me mjekët e infektivit, folën dhe për lajmet pozitive. Për herë të parë në shërbimin infektiv, një pacient 71 vjeçar ka dalë nga intubimi. Pas më shumë se 2 muajsh, Covid-19 është rikthyer në Lezhë. Një paciente 57 vjeçare e shtruar para disa ditësh në Spitalin Rajonal të Lezhës me probleme respiratore, ka rezultuar pozitive me koronavirus pas testit. Kanë kaluar 3 muaj nga fillimi i epidemisë në vendin tonë, dhe kur jemi një javë larg hapjes së transportit publik, numri i rasteve dhe shtrimet në spital mbeten shqetësuese. Ndërkaq i ftuar në lidhje me situatën e shkaktuar nga Covid-19 në vendin tonë ishte mbrëm Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi në emisionin 5 pyetjet nga Babaramo, ku ka deklaruar se vihet re një mosrespektimi distancimit fizik apo masave të tjera të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë në plazhe. Ministri parashikon një turist dhe turizëm të kënaqshëm në vend, por nëse rritet numri të prekurve, masat do të shtrëngohen sërish. Ne kemi 3086 struktura akomoduese në Shqipëri. Asnjë prej tyre nuk është mbyllur sot. Nuk ka pasur faliment. Nuk ka faliment, por padyshim shumica e tyre janë me biznes pothuajse zero. Por pavarësisht këtij fakti, Ministri i Turizmit Blendi Klosi është shprehur optimist për sezonin turistik pas Covid-19 në Shqipëri. I ftuar në studion e Report Televizion në 5 pyetje nga Babaramu, Ministri Klosi orientoi edhe disa nga alternativat se nga do t'i pres turizmi të ardhurat e këtij sezoni. Turizmin e tokës, pra turizmin që vjen nga toka, në të 4 kufin tokësor të rëndësishme të vendit, qofse hapet kjo linjë, edhe për sezonin në vazhdim, ne të kemi një lëvizje me atë që fakt tani është dhe më e pëlqyer edhe në vendet e rajonit, që është lëvizja me makina, pra kompanitë e mëdha turistike, po shikoj një nga problemet do të jetë dëshira e njerëzve për të udhëtuar në avion. Ministri Klosi vlerësoi se gjatë këtyre 2 fundjavave që prej hapjes së 1 qershorit ka pasur mos kokçarje nga qytetarët,
për të zbatuar masat e sigurisë dhe nëse numrat e të prekurve rriten, atëherë rrezikojnë masa shtrënguese. Ajo që është problem dhe shikohet problem edhe nga kjo pjesë e parë që nga 1 qershor që janë hapur plazhet publike, nuk ka pasur le të themi kohë të mirë në 2 fundjavat e fundit, por në fundjavë përpara dhe se të hapeshin, fatkeqësisht shikojmë një mos kokçarje të madhe qytetarëve në plazh. Vajtja në plazh nuk do thotë vajtja në liri. Vajtja në plazh është vajtja në një, le të themi, vend relaksimi, por që s'duhet harrojmë që korona dhe virusi vazhdon të jetë. Një paralajmërim të tillë ka dhënë edhe më herët kryeministri Rama në rast të konstatimit të rritjes së të prekurve me Covid në vend. Për sa i përket gjendjes, sigurisht që nuk ka arsye për të bërë një shtyrje të përgjithshme, po ekzaminojmë idenë e një zone të kufizuar vetëm në vijën mbretërore për të ndihmuar në mbrojtjen nga përhapja. Nuk besojmë që ka arsye për të shtyrë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në gjithë vendin apo në zonat e banuara. Ndërsa jemi 9 ditë nga hapja e madhe e gjithë aktiviteteve pas izolimit nga Covid, në vend është shënuar numri më i lartë i të prekurve në 24 orë, me 36 të tillë. Por pavarësisht asaj që thot ministri Klosi në lidhje me sezonin turistik, nisja e sezonit e gjen plazhin e Nartës të ndotur, sidomos në hapësirën e dedikuar për plazh publik. Nga vëzhgimi Report Televizion rezulton se ende nuk kanë bërritur turistët, ndërsa operatorët privat janë në pritje të licencimit për stacionet e plazhit. Me një gjatësi afro 10 kilometër, bregdeti i Nartës në Vlorë shfaqet me 2 standarde. Plazhi publik është i ndotur, ndërsa pjesa që është menaxhuar nga operatorët privat është pastruar. Plazhi i Nartës, i cili vitet e fundit është bërë një ndër plazhe më të frekuentuara nga familjar por edhe të rinj, paraqitet me 2 fytyra të ndryshme. Brapa krave të mi, pirgje të mëdha mbetjesh kanë pushtuar zonën në të cilët është plazh publik dhe pritet që të frekuentohen nga pushuesit. Edhe pse ka nisur zyrtarisht sezoni turistik, Bashkia e Vlorës nuk ka vënë dorë për pastrimin e vijës bregdetare. Veturina që kanë nxjerrë deti kanë ndotur rërën. Plazhi i Nartës çdo vit ka pritur me mira pushues, por në këtë sezon të pazakontë për shkak të pandemisë, gjetëm pak vizitor. Ju vini shpesh? Po, çdo vit vini. Çfarë ka të veçantë, sepse duke parë që ju e vizitoni? Është shumë mirë për fëmijët, edhe për ne të rritur. Është qetë, pastër. Ndryshe nga vitet e tjera, aplikimi për stacionet e plazheve këtë vit bëhet në portalin i Albania, jashtë kameras. Operatorët turistik thanë se kanë hasur vështirësi në aksesimin në portalit i Albania. Do të ndryshojmë në informacioneve tona për të folur për zhvillimet nga politika, ku Këshilli i Integrimit ka bërë bashkë ditën e sotme kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, presidentin e Republikës Ilir Meta dhe kreun e kuvendit Gramoz Ruçi, pasi kishte pra deklarata dhe kundër deklarata ndaj njëri tjetrit. Rama dhe Basha u përshëndetën me bryl, teksa duket se nuk bien dakord për datën e zgjedhjeve, sepse majoranca propozon 9 majin, por presidenti thotë se mund t'i dekretojë ato më herët. Mbledhja e Këshillit Kombëtar të Integrimit bëri bashkë liderët e politikës shqiptare. Për disa momente, ata i harruan konfliktet e vjetra. Një pjesë të mirë të diskutimeve i mori çështja e reformës zgjedhore. Presidenti i Republikës kërkoi miratimin sa më shpejt në kuvendin e Shqipërisë, ndërsa sa i përket dëshirës së Partisë Socialiste për të zhvilluar zgjedhjet parlamentare në 9 maj të vitit 2021, presidenti nuk dha një përgjigje konkrete. Ajo që kjo dakordsi të vijojë për të gjitha ndryshimet e nevojshme të reformës zgjedhore dhe të finalizohet me miratimin e shpejtë në parlament. Po të ishte për datën, ju e dini që data do të ishte dje për mua në kuptimin e rëndësisë të legjimitetit plot të gjitha institucioneve në vend. Po mbetet ende shumë punë. Ndërsa kryeministri Edi Rama ndjeu mungesën e opozitës jashtëparlamentare në këtë mbledhje, pasi kërkoi që të ishte e pranishme. Ndërkohë, sa i përket negociatave intensive me ndërkombëtarët për zgjedhoren, kryeministri propozoi që herë tjetër të zgjidhen mes liderëve politik të vendit. Nëse ky quhet Këshilli Kombëtar i Integrimit,
është vërtet pozitive që këtu janë të gjithë krerët e institucioneve, por këtu do të ishte patjetër edhe opozita. Pse duhej që ndërveprimi mes nesh dhe komunikimi mes nesh të zhvillohej në disa gjuhë, të kalonte tekstet kalonin në disa përkthime, mund të takohemi tek presidenti i Republikës, mund të takohemi tek kryetari i Kuvendit, mund të takohemi tek kryemiftiu i Tiranës, mund të takohemi tek Babamondi. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka kërkoi nga palët të shfaqin konsensusin njësoj si për reformën zgjedhore. Menjëherë pas mbledhjes, kryeministri Edi Rama postoi një foto gjatë takimit me presidentin Ilir Meta, ku ironikisht e ka quajtur si luftë brylash. Report TV ka zbardhur planin e integrimit i cili u prezantua në Këshillin Kombëtar të Integrimit ditën e sotme. Plani lidhet me 15 rekomandime, nga të cilat 7 janë të nevojshme të përmbushen deri në mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Ndërsa sipas ministrit të jashtëm Genzakaj, të kushtet e tjera duhet të reflektohen në kornizën negociuese, që janë detyrat e Shqipërisë në gjithë procesin negociator. Rekomandimet nisin me reformën zgjedhore, për të cilën u arrit një marrëveshje mes palëve politike. Ky rekomandim përmban 2 masa: miratimin e saj që ka afat korrikun e këtij viti dhe miratimin e ligjit të posaçëm për financimin e partive politike, që ka si afat tetorin. Si një kusht tjetër është dhe zbatimi i reformës zgjedhore në zgjedhjet e para të përgjithshme pas miratimit të saj, ndërsa vendimi për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale kërkon plotësimin e gjykatës kushtetuese, e cila si afat ka plotësimin me 12 antar në 3 mujorin e parë të vitit 2021. Rekomandimet vijojnë me ngritjen e strukturave të SPAK, forcimin e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, uljen e numrit të azilkërkuesve, por edhe rishikimin e ligjit të medias, për të cilin pak ditë më parë Komisioni i Venecias dërgoi raportin sipas të cilit ky ligj nuk është gati për miratim dhe qeveria duhet ta rishikojë. Ende nuk ka një datë për mbledhjen e konferencës ndërqeveritare, por sipas këtij plani 7 kushte duhet të plotësohen brenda 3 mujorit të parë të vitit 2021. Paralelisht me Këshillin për Integrimin, edhe kreu i grupit parlamentar demokrat në Kuvend Myslim Murrizi mblodhi deputetët e tij për të folur dhe për të forcuar më tej idenë se nuk do të votohet reforma zgjedhore nëse nuk miratohen listat e hapura, depolitizimi, por gjithashtu edhe vota e emigrantëve, ndërsa kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi ka thirrur ditën e nesërme në takim. Tani, me opozitën e re këtu në parlament, ne do të qëmë përpara reformës zgjedhore, sa për dieni. Ne nuk do shkojmë në Bruksel në qershor dhe t'ju themi që na falni, nuk e bëm dot këtë, sepse ata ikën. Ku vajtën? Nuk e dim. Qa u bëjnë? Nuk e dim. Kur do kthehen? Nuk e dim. Ku ishe? Asgjë kundi. Qa bëre? Hiq asgjë. Këtë nuk e bëjmë dot. Ne do të gjejmë rrugën të dialogojmë me opozitën që do të zërë vëndet tu në salë. Ka kaluar një vit nga optimizmi i kryeministrit Edi Rama dhe reforma zgjedhore, sot ka mbetur peng pikërisht nga opozita tek e cila ai kishte varur shpresat. Opozita parlamentare ka vijuar me qëndrimin e saj se do të bojkotoj votimin e reformës zgjedhore, përsa kohë kërkesat që ka parashtruar vijojnë që të jenë në tryezë. Përfaqësuesit e opozitës parlamentare kanë thirrur në një takim kryetarët e partive të vogla për t'i treguar kryeministrit se 3 kushtet e tyre duhet të përfshihen në reformën elektorale. Fatin e zgjedhjeve që do vinë tani e kanë dorë këto burra që janë pjesë të këtij paneli. Madje llogaritë e zgjedhjeve të kaluara janë tregues se këto parti nuk përfaqësojnë pak njerëz, thot kreu i Aleancës Demokristiane. Kemi të bëjmë me këto parti të vogla, që quhen të vogla, por që në zgjedhjet e fundit parlamentare kanë marrë mbi 230.000 vota, që përkthehen në 15 deputet, dhe këto 15 deputet nuk i kanë marrë partitë e vogla, po i kanë ndarë midis tyre Partia Demokratike me Partinë Socialiste. Të mërkurën kryeparlamentari Gramoz Ruçi ka konfirmuar takimin me përfaqësuesit e opozitës për të diskutuar 3 kushtet e tyre: administratën zgjedhore, listat e hapura dhe votimin e emigrantëve. Nëse nuk do të merren parasysh, lëvizja e radhës do të jetë surprizë për mazhorancën socialiste. Hap pas hapi të gjitha do të shikojmë, mund të ketë dhe i qëndrim edhe më radikal se sa mosprania në seancë. Që është? Kur të vi seanca do të shikojmë. Ju falenderoj ju.
Ndërsa në lidhje me zhvillimet më të rëndësishme politikës, Report Televizion dhe shqiptaria.com kanë botuar edhe sondazhin e ditës, i cili në fakt flet për një tjetër temë të rëndësishme, a duhet të votojë opozita parlamentare reformën zgjedhore sipas marrëveshjes së arritur. 40.4% e votuesve mendojnë që po, 51.5% jo dhe 8.1% ndryshim sistemi. Votoni në çdo kohë tek sondazh.tv. Teksa gjithë vëmendja është përqendruar tek reforma zgjedhore dhe tek debatet që ka sjellë në politikën shqiptare, 110 deputet të Parlamentit të Shqipërisë kanë vijuar të marrin pagat e plota, duke përfshirë edhe dieta dhe përfitime të tjera edhe gjatë kohës së pandemisë, kur nuk lejohej qarkullimi. Ata kanë marrë edhe para për karburant. Muaji prill i këtij viti shënoi kulmimin e kufizimeve në kuadër të masave për parandalimin e përhapjes së infeksionit COVID-19. Pjesë e masave kufizuese ishte edhe ndalimi i qarkullimit të automjeteve në të gjithë Shqipërinë, me përjashtim të autoambulancave, makinave të bizneseve dhe farmacive. Megjithatë, shumica e deputetëve rezultojnë se e kanë marrë të plot pagesën nga kuvendi për të mbuluar shpenzimet e karburantit për makinat gjatë muajit prill 2020. Deputetët kanë përfituar secili deri në 40.000 lekë ose $360 gjatë muajit maj 2020 për të mbuluar shpenzimet për karburantin, ndonse nuk kanë lëvizur me makina gjatë këtij muaji për shkak të masave kufizuese. Gjatë muajit prill të këtij viti, Parlamenti është mbledhur 3 herë, ndërsa mbledhjet e komisioneve parlamentare janë zhvilluar online, që do të thotë se deputetët kanë marrë pjesë në mbledhje nga banesat e tyre, pa qenë nevojshme të ishin fizikisht në kuvend. Përveç rimbursimit të shpenzimeve për karburantin e pretenduar, 71 deputet kanë përfituar edhe dieta gjatë muajit prill 2020 në kulmin e masave kufizuese. Deputetët kanë përfituar deri në $700 ditë gjatë muajit prill, po gjatë kësaj periudhe rezulton se të gjithë deputetët kanë përfituar pagesën fikse prej 17.000 lekë për shpenzimet për telefonin, si dhe honorare për pjesëmarrje në mbledhjet e komisioneve parlamentare nga shtëpitë e tyre. 20 deputetët kanë marrë nga 35.000 lekë secili për mbulimin e shpenzimeve të banesave që pretendojnë se i kanë me qera në Tiranë. Në Kuvendin e Shqipërisë është depozituar një projekt ligj, i cili parashikon përgjysmimin e pagave të deputetëve, si dhe kufizimin e përfitimeve të tjera. Por, kjo nismë ligjore nuk është parashikuar për të shqyrtuar në komisionet parlamentare përkatëse. Prokuroria e përgjithshme ja kalon vendin Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për kryebashkiakun e Burrelit Agron Malaj nëse preket apo jo nga ligji i dekriminalizimit për një dënim të vitit 1999 për armbajtje pa leje. Vepra penale është e parashikuar, por Partia Demokratike thotë se mbajtja e armës pa leje të ndalon përjetësisht të zgjedhesh në poste të larta. Agron Malaj rezulton se ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar në një funksion publik. Ai është i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë për armbajtje pa leje dhe sipas ligjit për dekriminalizimin i ndalohet kandidimi përjetë në një funksion publik. Partia Demokratike nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi kërkon shkarkimin nga detyrat të kryebashkiakut të Matit Agron Malaj. Reagimi i Bardhit vjen pasi Prokuroria e Përgjithshme dhe sektori i dekriminalizimit kanë përcjell pranë KQZ dhe Bardhit rezultatet e verifikimit për Malajin. Sipas Bardhit, 4 muaj më parë Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë të verifikonte se mandati i kryebashkiakut të emëruar nga Edi Rama në Mat, pra Agron Malajt, ishte i palishëm. Pas 4 muajsh zvarritje, prokuroria na ka dhënë të drejtë. Kryebashkiaku të palishëm të Matit duhet të hiqet mandati menjëherë. Ai është i dënuar për armbajtje pa leje dhe nuk duhet të mbajë më mandat. Ligji i dekriminalizimit e thotë qartë se një person nuk mund të ushtrojë funksione publike me një dënim të tillë, edhe kur vepra penale deklarohet nga i dënuari, siç është rasti i kryebashkiakut të palishëm të Edi Ramës në Mat. Ndërsa prokuroria në rezultatet e saj në paragrafin 4.3.5 shprehet se për faktin penal, pa çka ndryshimeve të bëra, ndaj Malajt do të aplikohej kodi penal i vitit 1999, nëse ai do të gjykohej sot, por nëse preket apo jo nga dekriminalizimi i vitit 2015, kjo i takon KQZ-s. Ndalur tek dënimi sipas verifikimeve të prokurorisë, ai rezulton se në vitin 1999 ka dënim me 10 muaj burg, më 7 tetor 99, ndërsa vendim të formës së prerë ka marrë më 18 tetor 99. Këtë dënim të Malajt prokuroria ka konfirmuar edhe nga shkresa e Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve, e cila thotë i dënuar brenda territorit të Shqipërisë me 10 muaj burg rehabilituar. Ndërkohë ligji i dekriminalizimit për veprën penale të mbajtjes pa leje të armëve, siç është dënuar Malaj, me kodin penal të 99-s 278 fraksion 2, i cili sot është bërë neni
278 fraksion 5 ka si mas ndaluese gjithjetën për të kandiduar në poste të larta siç është edhe kryebashkiak, pa çka se ai mund ta ketë vetë deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Për këtë rast pritet të mblidhet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili do të vendosë nëse do ta heq apo jo mandatin Agron Malaj, i cili është në postin e qytetarit të parë të Burrelit prej qershorit 2019. Do të ndryshojmë dhe informacioneve tona për të folur për të tjera zhvillime ku trafikantët po shfrytëzojnë në Shqipëri ambiente të mbyllura dhe jo më parcela për kultivimin e kanabisit. Drejtori i Policisë së Shtetit u kërkon vartësve të kontrollojnë në zonat me risk dhe të kërkojnë nga OSHE identifikimin e konsumatorëve të dyshim që e përdorin energjinë elektrike më shumë se sa u nevojitet. Report Televizion siguron shkresën e kryepolicit Ardi Veliu, drejtuar vartësve të tij në janar 2020, ku zbulon se tashmë grupet kriminale në Shqipëri kanë zgjedhur ambientet e mbyllura për kultivimin e kanabisit. Nisur nga kjo, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit u kërkon drejtuesve të policisë të bashkëpunojnë me autoritetet vendore për të identifikuar pronarët e magazinave, depove, tuneleve ish reparteve ushtarake, shtëpive të braktisura, serave, staneve e të tjera që shfrytëzojnë trafikantët. Në këtë proces, ndihmë kërkohet edhe nga OSHE për identifikimin e konsumatorëve të cilët mund të përdorin energjinë elektrike më shumë se sa nevojat e tyre, që rrjedhimisht çon tek dyshimet për kultivim kanabisi me llampa. Një rast i ngjashëm u evidentua nga policia në qytetin e Fierit, pak javë më parë në një shtëpi në pronësi të familjes Kapaj, që kishin përshtatur banesën e tyre me aparatura për kultivimin dhe prodhimin e lëndës narkotike dhe nëpërmjet energjisë elektrike kishin mbjell 312 fidan kanabis. Në letrën të cilën Report Televizionet disponon, Veliu i shpreh hapur kritikat për uniformat blu, për kontrollin jo të plot në zonat me risk të lartë për kultivimin e kanabisit, fenomen që njohu rritjen në vitin 2019. Për ministrin e punëve të brendshme, Sander Leshaj, përpjekjet e policisë me kanabisin duhet të japin rezultat brenda qershorit, ndërsa kërkoi bashkëpunim me autoritetet vendore për identifikimin e çdo zone ku kultivohet droga. Gjatë një takimi me drejtues të policisë, ai tha se në monitorim do të përdoren edhe drone në bashkëpunim edhe me forcat armatosura. Kamerat e sigurisë kanë arritur të zbulojnë se 3 persona janë të përfshirë në atentatin e Ardian Çapjas në Elbasan, por ende policia nuk e ka një emër të dyshuar. Mbi 20 persona janë shoqëruar, ndërsa 55 vjeçari pas ndërhyrjes për nxjerrjen e plumbit ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës. 3 janë personat e përfshirë në atentatin ndaj 55 vjeçarit Ardian Çapja mëngjesin e të hënës, teksa u qellua me snajper ushtarak nga kodër krasta përballë banesës së tij në Elbasan. Reportë vëmëson se nga kamerat e sigurisë në bizneset e zonës në fushë Mret, grupi hetimor ka identifikuar 3 persona, që dyshohet se kanë vëzhguar prej ditësh lëvizjet e fisit Çapja, teksa largohen të maskuar pasi i vën flakën automjetit Volkswagen Turan, brenda të cilit u gjet dhe snajperi i djegur. Nga filmimet duket se në ikje e sipër një nga personat ka lyer me benzinë makinën ngjarjes dhe më pas i ka vënë flakën. Autorët janë larguar më pas me një automjet tjetër, po Volkswagen Sharon. Mbetet mister aksi i largimit që kanë përdorur 3 të dyshuarit. Zona e Peqinit, autostrada Elbasan-Tiranë apo është fshehur mes lagjeve fushë Mretit. Në lidhje me ngjarjen janë shoqëruar edhe 20 persona që mendohet se mund të kenë ndjeni apo informacione në lidhje me atentatin të bërë ndaj Ardian Çapjas. Ardian Çapja tashmë ndodhet në spitalin e Traumës, ku Report TV mëson se është në gjendje të stabilizuar pas operacionit të kryer që i nxorri plumbin nga shpatulla. Ky është atentati i tretë që 55 vjeçari ka mundur t'i shpëtojë. Ndërkaq operacioni Forca e Ligjit ka vjuar veprimtarinë e saj ku këtë të martë ka kërkuar deklarim të pasurisë Aleksandër Ollanajt, Vladimir dhe Shkëlqim Çilotajt. Vlora dhe Fieri kanë qenë ndalesat e radhës për operacionin Forca e Ligjit, ku dërguar formulari i pasurisë për 3 të dënuar. Në sitën e verifikimit për të justifikuar pasurinë e vënë ndër vite, janë Aleksandër Ollanaj dhe vëllezërit Vladimir dhe Shkëlqim Çilotaj. Një emër i lakuar në disa ngjarje është ai Aleksandër Ollanaj, i dënuar për veprën penale vrasje kundër 2 ose më shumë personave. Emri i tij del në skenë në një prej ngjarjeve më të rënda kriminale të regjistruara në qytetin e Vlorës, të njohur si masakra e Çolës. Ka qenë një zënk mes disa të rinjve pas një feste ditëlindje ku mbetën të vdekur Hakir Akipi, Alfred Velaj dhe Albi Limaj. Ndërkohë familja Aleksandër Ollanajt, që prej vitit 1998
ka një histori konfliktesh dhe akmarrjesh që nisin nga një zenxhir vrasjesh në Selenicë. Dy të dënuarit e radhës që do duhet i përgjigjen me shkrim operacionit Forca e Ligjit për 48 orë janë vëllezërit Vladimir dhe Shkëlqim Qilotaj. Për Vladimirin, gjykata e shkallës së parë Fier ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për verbrat penale prodhim dhe shitje narkotikësh e kryer në bashkëpunim dhe prodhim dhe fabrikim i lëndëve narkotike dhe psikotrope. Në vitin 2010, në emër të Vladimir Qilotajt, policia sekuestroi një magazin në qytetin e Fierit e përshtatur për kultivim kanabisi. Nga ana tjetër, vëllai i tij Shkëlqim Qilotaj rezultoni dënuar për veprat penale vrasje me paramendim dhe shfrytëzim prostitucioni. Në vitin 2018, me urdhër gjykate u sekuestrua pasuria në pronësi të dy vëllezërve, e cila përllogaritej në disa miliona euro. Në atë kohë, Report Televizion siguroi listën e pasurive të sekuestruara, ku rezultoi se në pronësi të dy vëllezërve Qilotaj rezulton 94 apartamente të vendosura kryesisht në Vlorë, Fier, Saran, Tiranë, si dhe Troje e Godina. Krahas këtyre aseteve në pronësi të tyre rezultuan dhe 31 automjete. Urdhri i gjykatës për bllokimin e pasurisë së tyre erdhi pas dyshimeve se pasuria ishte ngritur si produkt i veprimtarisë kriminale. Gjithashtu, u zbulua edhe skema e pastrimit të parave, sipas të cilës vëllezërit Qilotaj, duke bashkëpunuar me pronarin e një pike exchange, bënin transaksione me vlera të larta parash për të legalizuar paratë e tyre. Tashmë, këta individ si subjekti i ligjit special do duhet i përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të operacionit Forca e Ligjit dhe më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprimet të mëtejshme. Është ndar nga jeta ditën e sotme pas 4 ditësh në spitalin e traumës i konsideruar si Daja nga Kosova i vënë në pranga për grabitjen e 4.6 milion eurove në aeroportin e Rinasit. Ragip Hajdini vuante nga një sëmundje e pashërueshme, ndërsa avokati i tij do të padis burgjet sepse sipas tij kanë vonuar me 2 muaj kurimin e personit. I arrestuari i 6 për grabitjen e 9 prillit 2019 në pistën e aeroportit të Rinasit, Ragip Hajdini, njohur me pseudonimin Daja nga Kosova, u nda nga jeta këtë të martë duke humbur betejën me një sëmundje të rëndë. Prej 4 ditësh Hajdini ndodhej në spitalin e traumës në Tiranë, ku ishte nënshtruar dhe një ndërhyrje kirurgjikale për heqjen e masës tumorale, pas përpjekjeve 2 mujore për të kuruar nga mjek të specializuar. Me marrje në dorë të ekspertizës mjeko-ligjore, avokati Baftiar Rusi paralajmëron kallëzim ndaj drejtorit të përgjithshëm të burgjeve Agim Ismaili dhe drejtorit të 302-shit, ku sipas tij janë zhvilluar edhe protesta në mënyrë që Dajes nga Kosova t'i jepej ndihma e duhur mjekësore. Dua të them që ne do përgatisim një kallëzim ndaj institucionit të ekzekutimit vendimeve penale të 302-shit dhe ndaj drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Kallëzimi në thelb për mendimin tim dhe të afërmit dhe familjarët janë të ndinjuar në maksimum për faktin se deri në momentin që është ngritur në revolt burgu 302 para burgosur dhe të burgosur, ati nuk i është dhënë ndihmë, nuk është bërë një analizë. Ragip Hajdini u arrestua më 26 prill të një viti më parë të shkëmbi Kavajës në një pronë të tij, ndërsa asnjëherë nuk ka pranuar të ketë lidhje me supergrabitjen e 4.6 milion eurove të bankave të nivelit të dytë në barkun e avionit. 50 vjeçari akuzohej për strehimin e kreut të bandës Admir Murataj, i cili u vra nga policia pas grabitjes, teksa tentoi të arratisej me furgonin me mbishkrimin hetimi tatimor, me të cilin grabitësit thyen çdo element të sigurisë së aeroportit Nën Tereza. Emri i Dajes nga Kosova u zbulua nga dëshmia e të penduarit Alkond Bengasi, por mediat në Kosovë zbuluan akuzat e 2012-s, ku Hajdini dyshohej për vjedhjen e 25 kg ari në dhomën e dëshmive në policinë e Pejës. Në kërkimësi të përfshirë për grabitjen e parave në pistën e Rinasit janë ende Talo Çela dhe Alex Pepa, me vrasjen e Admir Muratajt dhe ndarjen nga jeta të Ragip Hajdinit, i cili duhet të paraqitej në gjyq, do të mbeten të pasbardhura edhe shumë mistere në lidhje me të konsideruarin grupi i blindave. Me të tjera zhvillime të rëndësishme të aktualitetit, na njeh tani një blok informacione shkurt. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi takime me biznesin e vogël në njësi 11 në Tiranë, ku njohur nga afër me shqetësimet e tyre. Sipas Bashës, qeveria duke mos dhënë asnjë ndihmë po e falimenton biznesin. Si zgjidhje të situatës, Basha kërkon rikthimin e vëmendjes tek qytetarët. Një person ka ndërruar jetë mesditën e sotme në zonën Bregu i Lumit në Tiranë pasi ra aksidentalisht në kontakt me rrymën elektrike. Trupi i viktimës është dërguar në morg.
Një 16 vjeçar është mbytur në liçenin e Fierzës në vendin e quajtur Gostili Poshtëm. Ai u fut për t'u larë, por nuk doli më i gjallë. Për gjetjen e të miturit u angazhuan menjëherë shërbimet e policisë dhe në bashkëpunim me familjarët e peshkatarët është gjetur trupi i pajet. Në qytetin e Korçës, si pasojë një aksidenti mes dy makinave, një person ka mbetur i plagosur rënd. Grupi hetimor po kryen veprimet procedurale dhe po punon për të zbardhur rrethanat e ngjarjeve. 5 persona janë arrestuar nga policia e Durrësit. Ata akuzohen për falsifikim parash, vjedhje dhe përdrejtim të automjetit në mënyrë të parregullt. Mes të arrestuarve ishte edhe një person i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Një 38 vjeçar i shpallur në kërkim për trafikim të drogave të forta është arrestuar në Tiranë. Nadir Lutej është dënuar me mungesë nga gjykata e krimeve të rënda me 8 vite burg. Policia italiane në bashkëpunim me atë shqiptare arrestuan 5 shqiptarë të cilët tregtonin kokainë nga Hollanda në Itali. 2 prej kontrabandistëve, Shpat Zeqo 35 vjeç dhe Klevis Çela 34 vjeç, të cilët kishin rolet kryesore në grup, u kapën në Shqipëri. Gjithashtu në Itali u shpall në kërkim dhe shtitasi me inicialet e H. Naftëtarët e Ballshit kanë rinisur sërish protestat pasi kërkojnë pagën e dytë të luftës, por edhe rikthimin në punë. Në datën 23 prill ata u bën përfitues të pagës prej 40.000 lekësh, por ata kërkojnë sërish të ndihmohen nga shteti. Koronavirusi ka ulur çmimet e biletave hyrëse për muzet dhe sitet arkeologjike në Gjirokastër. Ulja e çmimeve prek Kalan, qytetin antik të Antigones, por edhe banesën e ish diktatorit Enver Hoxha. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish pas pak me të tjera informacione. Në jetën tuaj të përditshme ju i doni të gjitha, por duhet të zgjidhni. Tani nuk ju duhet më. Always Platinum kombinon butësinë e krahëve të rinj të butë si mëndafshi me mbrojtjen tonë më të mirë. Always Platinum e re, më shumë rati, më shumë mbrojtje me krahët e rinj të butë si mëndafshi. Oh, prap harrove ti laje e në të djeshme. Dhe si pas ke njohur, shplaj ti tani. Unë mund t'i pastroj me larjen e parë me Fairy Platinum. Por janë shumë pis. Kapsulat Fairy Platinum kombinojnë lëngun dhe pluhurin për të pastruar yndyrrat e forta që në larjen e parë. Kur flokët e mi duken wow, ashtu ndihem dhe unë. Bota bëhet skena ime. Gama intensive Panten me formulën Pro V ofron kujdes në thellësi dhe i transformon flokët tuaj në të fortë dhe plot shkëlqim. Çfarë do lloj flokësh të keni? Nuk do të mund të thonit asgjë tjetër përveç wow. Përjeto transformimin wow me Panten. Përsëri ke djegje stomaku? Provo Gaviscon. Gaviscon? Po, Gaviscon. Nxito, ai ka nevojë për ndihmë. Gaviscon qetëson djegjen tuaj të stomakut në 3 minuta dhe ky efekt zgjat deri në 4 orë. Si ndihesh tani? Vërtet që ndihem shumë më mirë tani. Më qetësoi Gaviscon. Gaviscon, trajtim për simptomat e refluksit gastroezofagial. Përpara përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Mbledhin frutat anë mban botës, aty ku përkujdesja është maksimale. Ku tradita është e vjetër sa vetjeta. I përpunojmë me standardet e teknologjinë më të përparuar në monitorimin e Arstel Group Swiss, për t'ju ofruar një produkt të sigurt dhe të shijshëm. Gjithmonë i pranishëm në tryezat tona, me çdo shije e format. Tropikal. Nëse do ishte më e freskët, do ishte ende në pemë. Një shtet drejtohet nga ide. Ideti përkasin elitave. Elitat krijojnë universitete. Albanian University, aty ku fillojnë idet. Pipa kuj. Pipa kuj? Pipa kuj. Pipa kuj, pipa Dukat. Nga mali i qikës në Llogara dhe i pasur me magnez dhe kalcium, Dukat është mënyra natyrale për të qëndruar të shëndetshëm çdo ditë. Pipa kuj! Head & Shoulders e re, me formulën Derma & Pure që përmban antioksidant, lufton kruarjen, yndyrën dhe thatësirën.
ndalon zbokthim para se të duket. Rikthehemi sërish në studio. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka bërë një reagim në rrjetet sociale në lidhje për eurobondin, duke u përgjigjur të gjithë skeptikëve që mendojnë se Shqipëria po bën një gabim të rënd duke marrë një borxh kaq të madh, ndërkaq analistët e shifrave që nuk i kuptojnë dhe opozitarët e aritmetikës që nuk e zotrojnë le ta shohin rezultatin e sapo arritur të Shqipërisë në tregjet e kapitaleve, ku përgjigja për eurobondin në Shqip përkthehet besojmë tek Shqipëria dhe tek libri i llogarive të saj. Megjithatë nuk din të gëzohen asnjë të mirë të këtij vendi dhe me që unë i konsideroj shpulla për ta sukseset e Shqipërisë, u them se doni s'doni edhe tregjet thanë sot se ky vend që su thye nga tërmeti e su gjyqëzuar nga Covidi do dalë edhe më i fortë nga të dyja. Dhe natyrisht thot kryeministri, kur arrin këtë rezultat spektakolar në një kohë kaq të vështirë dhe me gjithë vajtjocat pra që e qajnë dhe shajnë për ditë, nuk kanë se si të mos jesh krenar si kryetar i qeverisë. Dhe mos harrojmë që është në mod krahasimi me vendet përreth, le t'i marrin dhe t'i krahasojnë tani përgjigjet e tregjeve për secilin prej vendeve, deklaron kreu i qeverisë. Do të flasim sërish për ekonominë, por kësaj here për amnistin, ku duket se çdo qytetar dhe biznes brenda dhe jashtë Shqipërisë pritet të përfitojë nga amnistia e pasurive. Do të përjashtohen zyrtarët dhe ish funksionarët e 3 viteve të fundit, të cilët nuk do të kenë mundësi të legalizojnë pasuritë e deklaruara. Report Televizion mëson se në amnistin fiskale do të përfshihen edhe pasuritë e luajtshme dhe të paluajtshme. Fiskale, por cilat janë rrisit dhe kush do të përfitojë nga kjo amnisti. Në draft thuhet se amnistia fiskale do të zgjasë 1 vit dhe do të përfitojnë biznese që duan të deklarojnë fondet e padeklaruara, si dhe shtetasit shqiptar pavarësisht se ku jetojnë. Për deklarimin e pasurive, do të aplikohen 3 fasha tatimi. Ata që deklarohen në 4 muajt e parë do të paguajnë tatim 5%, të dytët 7% dhe të fundit që do të deklarojnë pasurinë paguajnë 10%. Aktualisht, kush deklaron pasurinë paguan 15% tatim mbi vlerën. Projektligji që ende nuk është bërë zyrtar parashikohet të përfundojë në 31 dhjetor 2021 dhe synon futjen në sistemin bankar të pasurive të padeklaruara dhe të përfituara nga puna në të zezë dhe jo vetëm. Nga amnistia do të përjashtohen të ardhurat e siguruara nga aktiviteti kriminal. Nga amnistia e kapitalit nuk do të përfitojnë disa kategori, nuk do të përfitojnë funksionarët e lartë të shtetit, që nga presidenti, kryeministri, ministrat, deputetët e deri tek nënpunësit civil, prefektët, drejtorët, prokurorët, gjyqtarët dhe drejtues të policisë. Po ashtu përjashtohen subjektët të cilët brenda 3 viteve të fundit kanë qenë mbajtës të detyrave dhe funksioneve të larta, personat me dëshkuar kriminale apo ato që janë akuzuar për financim të terrorizmit. Regjistrimi i pasurive përfshir parat, mjete, apartamente, prona apo çdo pasuri tjetër do të bëhet nëpërmjet deklarimit vullnetar dhe do të kryhet pranë strukturës përgjegjëse që do të ngrihet në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve apo pranë bankave të nivelit të dytë, përfshirë edhe institucionet financiare, në sportel ose online. Deklarimi i shumave në të holla kryhet duke ndjekur disa hapa. Fillimisht subjekti apo përfaqësuesi i posaçëm plotëson një formular aplikimi për depozitimin e shumës në të holla në një numër llogarie të hapur prej tyre për këtë qëllim. Më pas formulari verifikohet për mënyrën e plotësimit dhe subjekti depoziton shumën. Me regjistrimin e pasurisë, detyrimet tatimore të subjekteve përfitues konsiderohen të paguara rregullisht, ndërsa deklarimi i pasurive të tjera të patundshme do të bëhet duke plotësuar një formular të posaçëm që do të hartohet nga Ministria e Financave. Për herë të parë, Ministre e Financave Anila Denaj thotë se bankat do të kërkojnë kolateral për garancinë e dytë sovrane për ngritjen e bizneseve të mëdha të prekura nga pandemia, por Report Televizion mëson se kolaterali është kërkuar edhe për ndihmën e parë, kur garant duhet të ishte shteti. Biznesi ka kritika ndaj bankave të nivelit të dytë. Disa sipërmarrje thanë për Report TV se bankat e nivelit të dytë u kanë kërkuar kolateral edhe për paketën e parë kur sipërmarrjet paguan punonjësit dhe shteti doli garant për këtë kredi në vlerën 100% dhe ishte pa normë interesi. Ndërkohë, biznesi pretendon se 2 garancitë sovrane në vlerën e 26 miliard lekëve për të mbështetur bizneset për pagat e punonjësve dhe për rimëkëmbjen e sipërmarrjeve nuk janë të mjaftueshme. Sipërmarrjet shqiptare janë në pritje të një garancie të tretë e orientuar në sektorët më të goditur. Bërja e analizës së riskut, kërkimi i kolateralit, si dhe kriteri për të mos qenë kredimarrës me probleme janë bërë pengesë për vjueshmërinë normale të garancisë së parë sovrane, e cila është bërë publike më 7 prill 2020 dhe që nga hyrja në fuqi deri më tani
është aprovuar vetëm për 462 biznese në vlerën e 7.7 miliard lek, ndërsa për garancinë e dytë në vlerën e 150 milion dolarëve, bizneset kanë kritika për mos mbulimin e plot nga shteti. Ministrja e Financave Anila Denaj tha se javën e kaluar u firmos marrëveshje me bankat e nivelit të dytë, të cilat do të kërkojnë kolateral për 40% të kredisë. Gjithë bankat e sektorit financiar bankar për garancinë e dytë sovrane janë duke aplikuar procedurat mbas firmosjes që u bën javën e kaluar me Ministrinë e Financave, dhe për ata klientë që kanë paguar dhe kanë një marrëdhënie të mirë të bankës, ajo bënte menjëherë automatikisht rimbursimin. Me garancinë e dytë sovrane do të kemi pak nevojë për një analizë financiare, jo ne, po banka. Megjithatë, banka duke pasur një kolateral, garancinë e shtetit në masën 60%, së pari ju do ju mundsoj një ulje të kërkesës për kolateral, sepse do jetë vetëm për pjesën e saj. Burime nga shoqatat e bizneseve dhe dhomat e tregtisë thonë se kriteret që po aplikojnë bankat e nivelit të dytë po bëhen pengesë për mosmarrjen e kësaj kredie. Flasim për të tjera informacione, kryetari i Bashkisë së Tiranës Serion Velia i ka deklaruar se 2000 aplikime për kredite buta tashmë e kanë kaluar fazën e parë. Kryebashkiaku i Tiranës Serion Velia njoftoi se 2000 çiftet e reja që duan të blejnë shtëpi me kredi të butë kanë kaluar fazën e parë të përzgjedhjes. Besoj që është një lajm i mirë për qindra familje të reja në Tiranë, familje që sapo ja kanë nisur jetës, kanë një fëmijë të vogël, janë çifte të reja që sapo kanë filluar punë, që s'kan një shtëpi tjetër. Deklaratën Velia e bëri tek Stambolli 250 pem për gjatë rrugës që do të çon në Vashar, ku do të krijohet lagja e re për të prekurit nga tërmeti i 26 nëntorit. Rehabilitimi i rrugës në aksin kombinat Vashar synon të ulë nivelin e ndotjes që shkaktojnë jo vetëm makinat, por edhe ndërmarrjet e zonës. Prej vitit 2015, Bashkia e Tiranës ka ndërmarrë një aksion të gjerë për rritjen e sipërfaqes së gjelbërimit në kryeqytet. Ndërkaq ndotja masive e shkaktuar në lumin Fan pasi një fabrikë e përpunimit të bakrit në fusharës shkarkon ujëra industriale ka shqetësuar banorët e zonës. Pas denoncimeve të banorëve, sot Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka gjubitur kompaninë minerare me 2 milion lekë gjop. Ky është lumi malor Fan i Madh. Prej ditësh në shtratin e tij rrjedh ujë i zi. Fabrika e përpunimit të bakrit në Fusharës ka shkaktuar ndotje masive duke derdhur sterilet e koncentratit në ujërat e lumit. Pas denoncimeve të banorëve ka ndërhyrë Inspektoriati Kombëtar i Mjedisit dhe Territorit. Gjatë kontrollit të ushtruar, u konstatua se kjo fabrik shkarkonte ujërat e ndotura industrial në lumin Fan i Madh. Kompania Beral BSA është gjobitur me 2 milion lekë për katastrofën ekologjike. Kjo kompani me vendodhi në Fusharës prej vitesh ushtron aktivitetin në fushën minerare. Dhe nuk është hera e parë që banorët ankohen për dëmet e pariparueshme që ka shkaktuar në ekosistem. Më të prekur nga kjo ndotje masive janë fshatrat Gjegjan, Rash, Gojan, Shkoz dhe Breg në bashkinë e Fusharzit, të cilët e përdorin ujin e lumit për të vaditur tokat. Ndotja nga fabrika po shkatron biodiversitetin, si dhe ka dhënë ndikim negativ në rreth 700 hektar tokë për gjatë lumit Fan i Madh. Projekti i prezantuar pak ditë më parë nga qeveria për hidrocentralin e Skavicës është kundërshtuar nga banorët e Dibrës, sipas të cilëve përmbyten qindra hektar tokë. Ata kërkojnë që qeveria të zhvillojë bisedime me ta përpara se të niste zbatimi. Më vjen shumë mirë që kjo qeveri do të nisë punën pas 40 vitesh për ndërtimin e një hidrocentrali të madh me rëndësi strategjike për sektorin. 6 ditë pasi kryeministri Edi Rama prezantoi projektin e hidrocentralit të Skavicës, mbi lumin Drin kanë reaguar banorët e zonës së Dibrës. Ata janë kundër ndërtimit të Skavicës pasi shkatërohen tokat e tyre. Le të rëndojë ullet më përpara të bjerë dakord me Dibrën, pastaj mendoj për këto që nis bëjaj. Nuk është shkollaj me pushtu Dibrën. Kryetari i shoqatës për mbrojtjen e luginës së Drinit të Zi thotë se dëmet mund të jenë shumë më të mëdha. Në vitin 2017, Edi Rama solli Damian Gjignurin, shpjegoi se nuk do të bëhet hidrocentrali i Skavicës. Tani pa prit mas vini del se duhet bëhet me çdo kusht Skavica. Sipas tyre, janë rreth 30.000 banorë që do detyrohen të shpërngulen
dhe ai kërkojnë qeverisë të negociojë me ta përpara se të marrë një vendim për ndërtimin e hidrocentralit. Resh, Zallresh, Zalderdh, Lugje, Zallkalis, Fushalia, Arras, Zaldjesha, Kishavec, Lashës, Blisha, Mur, Luzni, Brazdan, mitë Qetush, mitë Gjoricën, 8.000 hektar tokë mbitet. Skavica mund të rrezikojë edhe zhdukjen e rënojave historike, pasi krahina ka qenë e banuar që nga koha e neolitit të hershëm. Nëse bëhet skavica, një gjë duhet të dihet mirë nga dipranet, nuk ka dibër të poshtme. Lugina drejtësi është 75 km. Nëse dibra përshkohet nga një rezervuar i madh, nga Kuksi në veri deri në kufimin e Maqedoninë, ndahet ndysh. Qeveria shqiptare synon që brenda muajit tetor të hap garën ndërkombëtare për ndërtimin e hecit të Skavicës. Ndërkaq qyteti Durrësit më në fund është duke marrë frym për shkak se gjatë gjithë natës ndërmarrja pastrim gjelbërimit në bashki ka pastruar kontejnerët me mbetje urbane dhe siç shihet në pamje sot situata është ndryshe. Koshat janë pastruar dhe kontejnerët nuk kanë mbetur rrugëve me plera që kundërbonin erë të keqe. Mes bashkisë dhe subjektit privat të inceneratorit të Sharrës është arritur një marrëveshje e përkohshme për depozitimin e mbetjeve pa kosto gjatë kësaj periudhe. Pesë persona janë pickuar nga merimanga e zezë në Fier, ndërsa apeli i mjekëve është i fermerë të përdorin veshje të posaçme. Rritja e temperaturave ka sjellë dhe rastet e para të pickimeve nga insektet e rrezikshme dhe zvarranikët. Në qarkun e Fierit, vetëm gjatë 2 javëve të fundit në spitalin rajonal të Fierit janë paraqitur 5 persona që i kishte pickuar merimanga e zezë, ndërsa 2 raste të tjera nga kafshimi në Përkës. Deri tani vetëm gjatë kësaj periudhe 2 javore kemi pasur 4-5 raste me pickime nga merimanga dhe nga insektet të tjera dhe 2 raste me kafshim nga nepërka. Të gjithë rastet janë hospitalizuar, kanë marrë ndihmën dhe kanë dalë mirë nga situata. Mjeku Lulzim Banushaj u shpreh për mikrofonin e Report Televizion se rastet më të shumta janë nga zonat kodrinore të Fierit, Mallakastrës e Roskovecit. Ai u bëri apel fermerëve të tregojnë kujdes dhe të përdorin veshje të posaçme. Porosisim që të ruhen nga duke përdorur domethënë veshje mbrojtëse, domethënë të ruhen nga pickimet dhe nga kafshimet, sepse ndonjëherë këto bëjnë gjendje të rëndë me ngrohen e kohës, përdorimi i dorezave, përdorimi i cizmave, kominoseve dhe përdorimi i maskës, domethënë për të mbrojtur domethënë dhe nga lëndët e lëmuzit. Fatmirësisht pacientët deri më tani nuk kanë paraqitur rrezik për jetën, por mjeku toksikolog thotë se duhet shtuar kujdesi, pasi helmi nga merimanga e zezë apo zvarranikët është shumë i koncentruar dhe mund të çojë deri në vdekje. Ndërkaq në këto momente do të ndalemi tek informacionet nga rajoni ku 5 parti politike shqiptare në komunat në jug të Serbisë, në Preshev, Medveq dhe Bujanoc kanë nënshkruar një marrëveshje historike, të garojnë me një listë unifikuar zgjedhore me synimin që të sigurojnë 3 deputet në parlamentin serb. 5 parti politike shqiptare në komunat në jug të Serbisë, në Preshev, Medveq dhe Bujanoc, që njihen si dhe Lugina e Preshevës, kanë arritur një marrëveshje historike teksa janë marrëveshje që në zgjedhjet parlamentare të 21 qershorit të garojnë me një listë unifikuar zgjedhore me synimin që të sigurojnë 3 deputet në parlamentin serb. Shaib Kamberi, kryetari i komunës së Bujanocit, nga radhët e Partisë për Veprim Demokratik, tha se pjesëmarrja e shqiptarëve në zgjedhje ka për qëllim fuqizimin e shqiptarëve në aspektin politik dhe se përmes marrëveshjes synojnë arritjen e 3 mandateve. Shqiptarët që jetojnë në komunat në jug të Serbisë thonë se ndaj tyre bëhet diskriminimi vazhdueshëm nga shteti serb dhe se marrëveshja mes 5 partive do të sillte një ndikim të madh te shqiptarët, por kjo do të ndodhte nëse ata do të përqendroheshin te të gjithë votuesit e mundshëm. Pozicioni shqiptarëve në Serbi ka qenë në hijen e marrëdhënieve me Kosovën për dekada. Serbia ka një prirje të përmirësimit të marrëdhënieve me Shqipërinë, e cila ka kontribuar ndjeshëm në përmirësimin e bashkëpunimit me komunat e Preshevës dhe Bujanovcit.
Dušan Janjić nga Forumi për Marrëdhëniet Etnike thotë se duhet përgatitur për një mundësi reale pas këtyre zgjedhjeve që shqiptarët të jenë të barabartë në vendimarrje jo vetëm në parlamentin serb, por dhe të kenë mundësi të jenë pjesë e ekzekutivit. Por kjo, thot ai, prap do të varet nga situata në Kosovë dhe se si do të zhvillohet dialogu Kosovë-Serbi. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka deklaruar se situata nga koronavirusi në Evropë po përmirësohet, por shtetet duhet të vijojnë të zbatojnë masat mbrojtëse. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetit ka deklaruar se situata nga koronavirusi në Europë po përmirësohet, por asnjë vend nuk duhet të heqë këmbën nga frenat. Sipas tij, pothuajse 75% e rasteve të infeksionit vijnë nga 10 shtete, kryesisht në Amerikën Latine dhe Azinë e Jugut, duke shtuar se në të njëjtën kohë është inkurajuese që disa vende shohin shenja pozitive, por kërcënimi më i madh tani është vetë kënaqësia. Sipas organizatës, studimet tregojnë se shumica e njerëzve në nivel global mund të infektohen dhe ajo bëri thirrje për të rritur mbikëqyrjen aktive dhe për të siguruar që koronavirusi të mos ketë zgjerim të rasteve të infeksionit, veçanërisht sepse në disa shtete masat e ndalimit të grumbullimeve dhe distancimi fizik nuk po respektohen, duke u kthyer në vatar të mundshme të parahapjes së Covid. Dhe teksa para 2 ditësh OBSH-ja u bëri thirrje qeverive të promovojnë mbajtjen e maskave nga të gjithë në vendet publike, pavarësisht moshës. Sot ajo tha se nuk rekomandon përdorimin e dorezave për të frenuar parahapjen e koronavirusit, sepse dorezat mund të rrisin rrezikun e infeksionit, pasi mund të çojnë në vet kontaminim ose transmetim te të tjerët, në rastet kur preken sipërfaqet e kontaminuara dhe fytyra, dhe ka rekomanduar përdorimin e dizinfektantëve të duarve. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, në vendet publike siç janë supermarketet, përveç distancës fizike, rekomandohet instalimi i sanitizuesve të duarve në hyrje dhe dalje. Përmirësimi i gjerë i praktikave të higjienës së duarve, tha agjencia e OKB-s, mund të ndihmojë në parandalimin e parahapjes së COVID-19. Do të flasim për informacionet nga sporti, ku Hysen Dedja do të jetë trajneri i ri i Vllaznisë. Klubi Shkodran ka rikthyer në stol 59 vjeçarin, me të cilin në vitin 1998 ka fituar titullin kampion. Ndërkaq për Vllaznin po shfaq interes një kompani japoneze. Klubi i Vllaznisë ka njoftuar sot zyrtarisht se zëvendësuesi i Jonos në pankinën e klubit do të jetë trajneri Hysen Dedja. Shkodranët kanë rikthyer në stol trajnerin me të cilin në vitin 1998 fituan titullin në Super League, ndërkohë që tani pretendojnë të shpëtojnë sezonin pasi rrezikojnë të luajnë në play-out. Në prezantimin e tij te Vllaznia, Dedja u shpreh: Ku kam marrë dje telefonin e Suatlicit, pra administratorit, kam pas një emocion shumë të madh, se kur të vish në Shkodër është një përgjegjësi e madhe. Kontrata jame është, siç kam biseduar, tot 8 javë, së bashku me kupen, do të jem në drejtimin e Vllaznisë. Sa kaq lajmet e tjera interesante vijnë nga Shkodra për Vllaznin. Siç duket edhe në këtë dokument, kompania e famshme japoneze Fujifilm ka shprehur interesimin për blerjen e aksioneve të klubit, që nuk po kalon as pak një moment të mirë edhe pas rikthimit në Super League. Distributori kësaj kompanie në Shqipëri, Alban Xhaferi, i ka dërguar një kërkesë zyrtare kryetares së bashkisë Vltana Ademi, ku tregon disa arsye pse kërkon të blejë Vllaznin. Në to thuhet se është biseduar me tifozët, grupet e interesit si bizneset, presidentin e FSHF-s, të cilët i kanë sugjeruar blerjen e aksioneve të klubit, me qëllim kthimin e Vllaznisë në një ekip kompetitiv dhe të sigurt nga ana financiare. Kjo kërkesë i është dërguar gjithashtu edhe Këshillit Bashkiak të qytetit, ndërsa në të bëhen të ditura edhe objektivat. Lajme vijnë edhe nga kampi i Partizanit, ku trajneri Sormani është në rrezik serioz pas 5 humbjeve radhazi në kampionat, që e kanë dërguar ekipin në play-out, që do të thotë se në rast se kampionati përfundon këtu, të kuq do të masin forcat me një skuadër të kategorisë së parë për të mos zbritur nga kategoria. Për sa i përket Sormanit, burime bëjnë me dije se është e vështirë që ai të largohet, pasi më 4 janar firmosi një kontratë 2.5 vjeçare që cilësohet afatgjatë në Superligën shqiptare. Në këto kushte, po tentoi që italianit të binte të jap dorëheqjen, por gjasat më të mëdha janë që të mbeste Partizani. Javët e ardhshme Superliga do t'i luajë pa efet e Covid-19, pasi klubi i Bylisit ka njoftuar sot se Qardaku, futbollisti i infektuar 7 ditë më parë, ka dalë negativ në testin e dytë.
Flasim për informacionet nga kultura, ku karikaturisti Bujar Kapexhiu qel për publikun ekspozitën 3 kamber në një derë në Muzeun Historik Kombëtar. Artisti rrëfen përmes artit të karikaturës 15 vite politik të Ramës, Bashës dhe Veliajt si kryetar në Bashkinë e Tiranës. Për politikanët një karikaturë është e rrezikshme, por më e rrezikshme është kur për ta nuk ka asnjë karikaturë. E kësaj here përmes artit të karikaturës ne mund të marrim përgjigjet e pyetjeve se kush ka arritur më shumë suksese, kush ka dështuar si politikan, kush gjatë fushatave elektorale premtimet që ka bërë i ka hedhë pas krave gjatë mandatit si kryebashkiak i Tiranës dhe kush i ka realizuar ato. Të gjitha këto veprimtari të 3 kamberëve të 15 vjetëve të fundit, të Edi Ramës, Lulzim Bashës dhe Rion Veliajt, u rikthen në kujtesë përmes sarkazmës Bujar Kapexhiu. Këtë ekspozit, gjithçka, tema, subjektet janë të ndjekura hap mbas hapi kryetarët për punërat e bukura që kanë bërë, për punërat që kanë thënë do bëhen dhe nuk janë bërë, për punërat shumë interesante, për punërat më themi që janë bërë gabim, ndoshta edhe ndonjë faj. Artisti rrëfen 15 vjet punë në 200 karikaturat e ekspozuara në Muzeun Historik Kombëtar, ku nuk u ka lënë asgjë mangët profileve të 3 politikanëve nga ditët e tyre më të mira si drejtues, bashkëpunimet mes tyre e deri tek ato vendime që në kujtesën e njerëzve kanë lënë gjurmë negativisht. Edhe nëse janë goditur, ato kanë treguar që kanë bërë diçka, kanë qenë në qendër të vëmendjes, kurse të tjerët janë më tashmë të harruar. Etja për një zhvillim urban modern të kryeqytetit, menjanimi i deputetëve opozitar nga partia, taksat e larta për shtresat e ulta apo deri tek shëmbja e teatrit kombëtar, përfaqësojnë edhe vetë mendimin e artistit. E kishim një teatr, ne e shembëm. Ne po themi po ndërtojmë. Atëre, ne kishim një teatr, e rikonstruktonim, ndërtonim edhe një tjetër dhe bëheshim me 2 teatra. Sa më tepër institucione kulturore, sepse vetë kështu me anë të kulturës ne kemi më kollaj për të hyrë në Europë. Ndërsa kur e pyesim Kapexhiun se cili profil e ka ndihmuar më shumë në punën e tij si karikaturist, ai përgjigjet se të them të drejtën, ai që është më plastiku, më i leverdisshëm, më i papritur atë, padyshim që është Rama. E kupton se me të gjitha bëmat e tij, me të gjithë paraqitjen e tij, me të gjitha batutat e tij, natyrisht është më interesante dhe më jep mundësinë mua si karikaturist të bëj forma nga më të ndryshmet që ndoshta nuk kanë patur fatin të bëjnë karikaturistat të tjerë në botë me kryeministrat të tyre. Ekspozita vazhdon që të qëndrojë hapur në Muzeun Historik Kombëtar. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion lajmesh mes të tjera shëndoqet. 36 raste të reja me koronavirus janë konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, 17 prej të cilëve janë në Tiranë. Autoritetet bëjnë apel për shmangjen e grumbullimeve dhe vënien e maskave. Çështjet e integrimit bën bashkë sot presidentin, kryeparlamentarin dhe kryeministrin Edi Rama, të ndarë vazhdojnë të jenë për datën e ardhshme të zgjedhjeve, ku presidenti thotë se do t'i dekretojë para 9 maj që propozon mazhoranca. 20 persona janë shoqëruar pas atentatit ndaj Ardian Çapjas, ndërsa kamerat e bizneseve në fushë mbret kanë filmuar 3 persona me maska dhe pistolet në dorë që kanë dalë nga makinat të cilën e dogjen pasi quruan me snajper. Ndërron jetë në spitalin e traumës nga një sëmundje e rëndë, Ragip Hajdini i arrestuar për grabitjen e 4.6 milion eurove në rinas. Avokati paralajmëron padin ndaj drejtuesit të burgjeve me arsyetimin se vonuan me 2 muaj kurimin në spital. Mes Bashkisë së Durrësit dhe Landfillit të Sharrës është arritur një marrëveshje e përkohshme për depozitimin e mbetjeve urbane të qytetit pa kosto, pritën fonde shtesë nga qeveria për zgjedhjen përfundimtare. Report Televizion zbulon se 110 deputet morën pagën e plot gjatë pandemisë, ku përfshirej edhe rimbursimi i karburantit në një kohë që askush nuk mund të qarkullonte me makinë. 5 parti politike shqiptare në komunat në jug të Serbisë kanë nënshkruar një marrëveshje historike pasi vendosen të unifikojnë listën e kandidatëve në zgjedhje me synimin që të sigurojnë 3 deputet në parlamentin serb. Rikthehet pas 14 ditësh në krye të vllaznisë Hysen Dedja, sa kaq një kompani e famshme japoneze kërkon blerjen e aksioneve të klubit shkodran. Karikaturisti Bujar Kapexhiu bën bashkë Ramën, Veliajn në ekspozitën me karikatura 3 kamber në një derë. Shqiptare.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota për ju që po na ndiqni nga interneti apo celulari, ndërsa aty mund të gjeni sondazhet tona, lajmet më të rëndësishme të ditës dhe të gjeni e të gjitha videot e programeve tona. Gjithçka në shqiptare.com. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.